Jemi rikthyer në studio ku do të bisedojmë me mysafirët tanë të ftuar në studio. Kemi Shyrete Rexhaj, siç e kemi paralajmëruar edhe në fillim të këtij emisioni, është autor e librit Ringritja nga skizofrenia, një libër mjekësor, si dhe bashkë autorin e këtij libri, Jérôme Fevron, nëse nuk e gaboj. C'est bien dit? Fevro. Mirë mëngjesi, mirë se keni ardhur në studion e Radio Televizionit Kosovë, si dhe zonjën e nderuar që do të na ndihmojë në përkthimin, pra në komunikimin me zotin Fevro, zonjën Lemani Kamberi. Mirë se keni ardhur në studio. Mirë se ju gjej. Do të flasim sot kryesisht për simpoziumin i cili do të organizohet sot, fillon në Prishtinë, shëndeti mendor, sfidë shëndetit publik. Do të flasim pak a shumë edhe për librin, se çfarë ofron ai dhe çka mund ndihmojë në fushën për cilën do të diskutojmë. Nëse mund të flasim ose ta nisim këtë bisedë pikërisht me librin. Ju keni nxjerrë një libër, siç e thamë, Ringritja nga skizofrenia, një libër mjekësor. Si mund ta jepni një përmbledhje pak a shumë të këtij libri, çfarë përmban ai? Libri Skizofrenia për ringrim do të të paraqet që në fillim domethënien se çka është smundja skizofreninjës, do të dhona shkencore lidhur me smundjen skizofrenia dhe mandej është si udhëheq për profesionistët shëndetësor, se cilat janë terapit e njohura dhe që ju ndihmojnë pacientave sa më mirë. Do të të në kapitut tjerë ka ushtrime, terapi të lloj-llojshme që ju ndihmojnë pacientave. Një ndër kapitujt është edhe si t'i ndihmojmë të afërmit që t'i mbështetin pacientat në këtë fushë. Zoti Fevro, po flasim për librin, ku edhe ju jeni bashkëautor, bashkë me zonin Rexhaj. A është kryesisht libër që trajton problemet dhe a mund të përdoret nga studentët, nga njerëzit cilët kanë zgjedhur që ky profesion të jetë profesioni i tyre jetësor? Ils peuvent utiliser ce livre dans leur Oui, c'est un ouvrage qui est fait pour les professionnels. është një libër që është faktikisht është bërë për profesionistët. Très pratique. Është praktik. Vraiment sur comment faire. Do të thonë që trajton siç duhet vepruar. Qui présente les différentes interventions psychologiques qui sont actuellement basées sur des preuves pour soigner la schizophrénie. Do të thonë paraqet metoda të ndryshme për me trajtu edhe me shëru skizofreninë. Libri është në bazë psikologjike. Në gjuhën frenge? Le livre est en français. Fillimisht? Le livre est en français et il vient d'être traduit en albanais maintenant. Po, është në gjuhën frenge, po tani është përkthy, faktikisht është i përkthy në gjuhën shqipe. Që nga java ashme do të gjendet në librariat kosovare, do të të... La semaine prochaine, on pourra le trouver dans les librairies kosovare. Popullata mundet me shku dhe me ble. Momentalisht jemi të e bot dizajnin e fundit të librit dhe që nga java... Atëherë, mund të trajtohet si libër literatur? Jo, është tamam libër për profesionistë të shëndetit. Më shumë që janë profesionistë, por metoda tash të avancuara sigurisht, trajtimit të personave me çrregullime mendore. Cilat janë sfidat sot të stafit profesionist, stafit që merret me personat me çrregullime mendore? Kemi sfida të lloj-llojshme. Momentalisht smundjet mendore do të janë të rëndësishme kur flitet për skizofreninë. 1% të popullatës vujnë nga skizofrenia, do të është një numër shumë i rëndësishëm. Në Zvicër, popullata zvicerane afër 20% vujnë nga depresioni, do të është një numër shumë i rëndësishëm. Sfidat janë në mënyrë për pacientat se kanë probleme në jetë, do të shkakton shumë humbjet jetësore, si është puna, familja dhe rrethi shoqëror. Ne si profesionist do të kemi sfida se si ti trajtojmë pacientat, por edhe si të
diagnostohen pacientat sa më të ri, do të thotë se kur flitet për sëmundjet mendore, konstatojmë që shfaqen sidomos në fazën në fund të adoleshencës ose në rini. Të gjitha sëmundjet mendore në këtë moshë kanë shfaqen. Do të thotë një ndër sfidat që na preokupohemi shumë se si ti marrëmi ata ti identifikojmë dhe ti angazhojmë në kujdes sa më herët që mos të kenë pasoja të rënda për jetën e tyre. Zoti Feko, cilësia e shërbimeve për personat me nevojë mbasi është arma kryesore e luftimit të problemeve mendore, apo jo? Oui. Oui, les gros défis pour les soignants dans la schizophrénie, ça va être les symptômes qui ne répondent pas aux médicaments. Do me thonë personeli mundet me pas faktikisht sfidë kur simptomat që i kanë pacientët nuk i përgjigjen medikamenteve. Comme par exemple les idées de persécution ou les hallucinations auditives. Si që në për shembull halucinacionet auditive, ose nëse kanë ndjenjën se gjithmonë njerëzit ja kanë inati ose janë persekutuar faktikisht ata pacientët. Donc le livre présente des techniques pour soigner ces problèmes. Do të thonë në veprën tonë kemi përfshi disa teknika për me shëru këto problemet. Et puis l'autre grand défi, ça va être la réduction, les atteintes du fonctionnement sur le plan personnel, professionnel et social. Në më thonë pjesa tjetër e librit është faktikisht përfshin metodat se si mi zvoglu këto çrregullimet të pacientëve mendore e tjera. Donc on présente des techniques pour améliorer le fonctionnement social ou améliorer ces symptômes plutôt de retrait social, de baisse du fonctionnement. Më thonë faktikisht paraçesim metoda për mi zvoglu këtë tërheqje sociale të personave që janë tu. Në fakt, probleme njerëzit me çrregullime mendore si skizofrenia, ata në fakt edhe shumicën e rasteve nuk e pranojnë që vuajnë nga një sëmundje e tillë. Prandaj edhe trajtimi i tyre mund të jetë më i vështirë, refuzojnë ta marrin trajtimin. Kanë frikën e identifikimit shoqërisë se ata kanë probleme mendore. C'est juste, c'est une maladie qui est stigmatisée. Donc au début, les patients vont souvent préférer nier qu'ils ont la maladie, être révoltés ou être découragés. Zakonisht faktikisht në fillim, thonë e mohojnë që janë të smund, nuk kanë kuraj o nuk ose thjesht thonë që kam një problem të vogël i cili do të ka përcej shumë lehtë, por që në fakt ata shkojnë duke u futur thellë më thellë në probleme. Donc c'est pour ça que c'est important d'être très attentif à l'accès aux soins. Do thonë për atë është edhe shumë e rëndësishme që të kesh çësje në shërbimet shëndetësore, në kujdes. Donc on a des équipes mobiles qui vont, quand une famille signale qu'un de leurs proches va moins bien, ou les voisins le signalent, on a des équipes mobiles qui vont prendre contact avec le patient, essayer d'établir un lien, construire une relation pour l'amener aux soins. Më thonë për atë arsye kemi edhe grupe ekipe mobile që në rast se një familjar ose një fëmijë faktikisht na lajmëron që është një person i cili vuan prej këtyre sëmundjeve, na shkojmë atje, mundohemi të bëjmë një relacion mandi që t'i sjellim në lokalet tona. Po ne shkojmë i gjejmë. Çfarë duhet të posedojë një infermier profesionist i shëndetit mendor në këtë rast? Atyre që trajtojnë pacientët ose njerëzit që kanë probleme skizofrenie. Comme matériel justement pour traiter un Këtë rast çfarë duhet posedojë një profesionist, një infermier? On va dire un infirmier ou un personnel professionnel que Alors il va regarder si les patients ont des symptômes comme les hallucinations, i shqyrtojmë simptomat, halucinacionet, les idées délirantes les plus fréquentes. delusionet faktikisht. Les plus fréquentes, c'est des idées de persécution, mais ça peut être aussi des sensations de contrôle, d'être contrôlé par l'extérieur. Zakonisht më të shpeshta kanë ndjesinë që janë persekutuar ose edhe kanë ndjesinë që i kontrollojnë njerëz dhe i mbikëqyrin i kontrollojnë prej jashtë. On va regarder comment il fonctionne, comment est-ce qu'il arrive à entretenir son appartement, est-ce qu'il a des contacts sociaux. Shqyrtojmë çish funksionon, si kujdeset për vend banimin e tij, a ka kontakte me persona tjera të jashtëm. Et puis on va regarder qu'est-ce qu'il veut
dans la vie, qu'est-ce qu'il veut améliorer. Çka kërkon prej jetës, si dëshiron ta përmirëson jetën e tij. Et puis en comparant entre qu'est-ce qu'il peut et qu'est-ce qu'il veut, c'est ça qui va permettre de construire l'intervention. E duke krahasuar ato çka kërkon edhe çka mund të bën, atëherë na mundemi me ndërtu intervenimin ndaj smundjes së tij. Duke pas parasysh që në vendet e zhvilluara ku edhe ju punoni, zonja Rexhaj, kujdestarisë ndaj të smurëve me probleme mendore i jepet rëndësi shumë e madhe. Ka një sistem pothuajse sofistikuar të trajtimit jo vetëm të personave me çrregullime, po të kujdestarëve të tyre. Në Kosovë, sikur në këtë çështje çalojmë. Vërtet, na kemi vizituar dhe në vitin 2013 qendrën universitare këtu në Prishtinë dhe jemi interesu se si infermierët e kanë edukimin, modullet për shembull në formacion. Kur krahasohet kompetencat e profesionistëve, jemi ndoshta në Zvicër pak para me shkollen, po sido që të jetë, në Kosovë jemi kanë shumë kurios të shohim se si profesionistat ballafaqohen, edhe pse ndoshta nuk i kanë strukturat në cilësi shumë të lartë. Kam një shembull shumë konkret, vizitova një shtëpi integruese në vitin 2013 dhe si e afërm e një kushërinje që vun nga skizofrenia, më dhanë një formular që ta mbusha, kam ndonjë pyetje për psikiatrin i cili nuk ishte prezent, do të thotë aty. Unë mbusha formularin dhe u ktheva në Zvicër, kur prindrit e me u kthënën, erdhën në vizitë mas 6 muajsh prafërsisht. Ata e ponë përgjegjen e psikiatrit dhe më thërën telefon, thënë, kështu kanë vepru për kushërinin tanë, kanë bërë këtë vepra. Do thotë, edhe pse nuk janë strukturat, mundohen profesionistët kosovar që të afrojnë sa më shumë një kujdes me cilësi të lartë. Në Zvicër, kompetencat e infermierëve punohen në nivelin bachelor, por në psikiatri kemi edhe specializime edhe edukim të vazhdueshëm çdo herë. Do të thotë kemi një arritje në këtë fushë që duhet të përshtaten edhe në kosovarët ndoshta sa më shpejt që të ballafaqohen me problemet psiqike. Me një fjalë, kërkohet mund plotësohet edhe nga zoti Fevro, kërkohet edhe një trajnim, nëse më thuhet, i kujdestarëve, familjarëve, të cilët brenda tyre kanë një person me çrregullime mendore. Sepse ata janë personat e parë që ballafaqohen me te. Oui, c'est très important sur beaucoup de troubles psychiatriques. On réalise que c'est vraiment important de former les proches. Është shumë e rëndësishme, me thonë, në shumicën e rasteve të çrregullimeve mendore, kem realizuar, kem kuptuar që është shumë e rëndësishme që të trajnohen, të formohen edhe të afërmit e pacientit. Parce qu'ils ont un rôle majeur pour améliorer le pronostic des patients. Se ata e kanë rolin kryesor faktikisht për përmirësimin e djarë. Lidhja emocionale, mund ta kenë edhe rruga deri te pacienti i stafit profesional mund të jetë përmes tyre. La trame, justement, la voie pour arriver jusqu'à patient, c'est généralement par les proches qu'on peut y arriver. Exactement. Posaksisht. Thuhet, ju e thatë që pothuajse 1% e popullatës preket nga skizofrenia, çdo i 4 person bot gjatë jetës së tij mund të ketë probleme mendore ose çrregullime mendore si depresive, siç e cekët edhe ju. A ka metoda të parandalimit? Est-ce qu'il y a des méthodes justement de prévention aujourd'hui? Të çrregullimeve mendore. Des troubles mentaux. Alors, si on prend la schizophrénie, Në rastin e skizofrenisë, les troubles bipolaires aussi, edhe çrregullimet bipolare, plus on intervient tôt, mieux c'est. sa më herët intervenojmë, aq më mirë është.
Donc on intervient dès les premiers symptômes. Në fund duhet intervenojmë me simptomat e para, qysh në simptomat e para. Parce que plus la durée de symptômes non traités est longue, plus ça peut affecter négativement le pronostic. Sa ma e gjatë është faktikisht periudha e simptomeve jo të trajtuara faktikisht, aq ma keq faktikisht do të jetë përkeqësohet gjendja e pacientit. Mais ensuite, on n'a pas de prédicteur avant le premier symptôme, parce qu'autrement, ces prédicteurs sont tellement petits qu'on devrait traiter beaucoup plus de gens que donc il y aurait des faux positifs. Shenjat para diagnozës të parë janë aq të vogla që do duhet faktikisht të trajtohen tepër pacientat që të dalin faktikisht pozitiv. Janë shumë pak ka shenja para diagnozës të parë. Donc la meilleure prévention, c'est l'intervention précoce. Et puis un autre gros problème, c'est les abus de substances. Donc ça, l'information, elle peut être faite au début de l'adolescence. Do të thonë edhe pika tjetër, do të them, është kur teprojnë teprimis me substancat. Po parlo de substances narkotiques, substancat narkotike. Më thonë është me rëndësi që të zhvillohet ose të bisedohet më shumë në moshën e adoleshencës. Ne punojmë shumë në intervenimet e hershme, siç janë ofër adoleshentëve, për shembull, kemi informata në për gjimnaze, fakultete. Është tamam periudha e ndjeshme për mi zhvillu problemet psiqike, do të thotë e kemi intervenime edhe në për shkolla, të informojmë se që janë sëmundjet psiqike dhe ku mujnë më orientu për me pas kujdes. Unë kam zbulu edhe një program për të afërmit, i cili është një program i hershëm, se si të moj të mbështetit të afërmit, që ata të detektojnë shenjat e para të pacientit dhe të ndihmojnë pacientit që të shkojnë në përshërbimet shëndetësore. Do të thotë, këto janë sfidat ma të rëndësishme, se sa ma herët të intervenojmë të pacienti në moshën adoleshente apo në rritje, në shenjat e para të sëmundjes, aq ma shumë do të ketë sukses për ringritjen. Cilat mund t'jenë shenjat? Cila sjellje është jo normale e një adoleshenti? Kjo është shumë... Nëse që temë shumë e rëndësishme në Kosovë, duke pas parasysh edhe përbërjen e popullsisë. Ne po flasim në një vend ku shumica e popullatës është shumë e re. Pa tjetër, edhe mund të kenë shumë stres në këtë fazë, do të thotë është faza adoleshencës, ku është emancimi personal. Shenjat është vështirë t'i dallojsh, se shumë të afër pëtojnë, po ndoshta vetëm se është adoleshent, nuk ka vullnet. Faza e pubertetit, kalimi një fazë tjetër. Nuk ka vullnet me dalë me shoqëri, po mbyllet, po shkon shumë në internet, po përdor borna qetësimit, është agresiv, po do t'i kaloj. Edhe është ajo shpresa se do t'i kaloj kjo faza adoleshencës edhe do të përmirësohet. Këto është këtë puna jonë, se si të informojmë popullatën që këto shenja mos të egzagerohen, ose mos të vlerësohen keq, se është me rëndësimi vlerësu si që dohet për mu trajtu në momentin kërë nëse kërkohet trajtimi të bëhet ajë. Zotish, Fevro, me evoluimin e jetës, ndryshon edhe stili, mënyra, forma e jetesës sonë. Cilat mund të jenë shkaktarët kryesor sot shregullimeve? A ndryshon nga koha në kohë? Njerëzit sot janë me egoist se sa që kanë qenë më herët dhe jetojnë vetëmi. Prandaj edhe identifikimi i këtyre njerëzve me shregullime mendore mund të jetë më i vështirë. Il y a des troubles qui restent extrêmement stables au niveau de leur fréquence dans le temps, comme la schizophrénie. Janë shregullimet që janë mjaft stabile faktikisht gjatë kohës, siç është skizofrenia për shembull. Et puis les troubles bipolaires. Edhe shregullimet bipolare. Les dépressions, les abus de substances sont beaucoup plus dépendants de l'environnement. Në fund depresioni, përdorimi i substancëve, atëherë varet më shumë prej mjedisit. Donc, alors ensuite, la solitude,
C'est plus embêtant pour le traitement que pour avoir la maladie. C'est-à-dire une fois qu'on a la maladie, on doit être entouré et soutenu. Vetëmia është ma problematike për trajtimin, se faktikisht kur je i smut, ke nevojë me qeni i mbështetur faktikisht për mu trajtu ma mirë. Socializuar. La socialisation, en fait, est important. Thjesht, a mund të themi sot që qëllimi mendore më shumë janë genetike apo formë, pasojë e stilit jetës? Ou alors plutôt le résultat du mode de vie d'aujourd'hui? Non, par exemple, si on prend la schizophrénie ou les troubles bipolaires, il y a une forte base biologique. Për sa i përket skizofrenisë dhe çrregullimet bipolare, është një bazë e madhe faktikisht biologjike. C'est pas un gène spécifique Nuk ka një gène spécifique qui faktikisht. transmet la maladie, mais probablement une combinaison Që e përçon sëmundjen, po një kombinim faktikisht. de gènes qui sont impliqués dans le développement normal du système Është nerveux. kombinimi i gjeneve që implikohen faktikisht në zhvillimin normal të sistemit nervor. C'est pour ça que la maladie n'apparaît pas tout de suite. Kjo është edhe arsyeja pse sëmundja nuk shfaqet me një herë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit në Merci. Faleminderit shumë dhe për ju. Ishte kënaqësi të bisedojmë me juve lidhur me temën shëndeti mendor, sfida shëndetit publik. Do të jetë edhe një simpozium që do të fillojë sot. Faleminderit edhe një herë për profesorin Shyreti Rexhaj, që njëkohësisht është edhe autore e librit Ringritja nga skizofrenia, në bashkëautorësi me zotin Jérôme Fevron, profesor specialist në infermerinë psikiatrike, si dhe me mësafirën tonë, Lemani Kamberi, cila na ndihmoi që të përkthejmë dhe të bashkëbisedojmë me zotin Fevron. Faleminderit edhe një herë. Merci. Shkëndëruar, do të kthehemi pas pak me informacione tjera.